Po pas tani. Nalu pak, nalu se kom punë për ty. Kush je more? Burgi? Unë jam Burgia. Si hi edhe ti ku dreshin nuk del. E po ta punë me ty. Veç pare mos lyp. Jo, bre, se nuk jam qaq tërpian sa po kujton ti. Po më ka ronë dur diçka e më ka bo shumë dyshim. Çka ashtu? Më ka ardhë puna më zatet me njonin. E mojke të në kruhen një farë janë gjiku me veti. Kur nuk e largej pe veti. Po ma në fund më rriva m'ja marrë janë gjikun. Nuk po du me besu që ka pos pare adukat aty. Jo, asë njënën, gospodin. Po e kish pos një vizatim, një fotografit një burrit. Aj... Syretin e kralit, a? Jo mëre çfarë krali. Një ftyrë të një burrit që unë nuk pengjë. Thash me veti, mos po të hinë punë nëjse në ty. Ama të shat farë syreti? Aj, be Burgi. Nuk po du as me dit kush është ky. Peka, Ha pengjë, ha? Ku e more? E din kush është ai që ka pos këtë syret? E tash po të kallëzoj krejt që shukon puna.